kemi pozicionuar tashmë në blokun e intervistave me këngëtarin pjesëmarrës këtu në Shkodra Fest, Shtefën Ujkaj, për të mësuar më tepër mbi karrierën e tij dhe ecurimin e saj mbi gjithatë me këngën konkurruese këtu në Shkodra Fest. Përshëndetje Shtefën. Përshëndetje edhe juve. Si po ndiheni tashmë pjesë Shkodra Fest? Ndihem shumë mirë, me siguri që jam edhe shumë i kënaqur se jam pjesë e këtij evenimenti, pra që mbahet këtu në Shkodër. Sigurisht, cilat ishin emocionet që ju karakterizuan, ju përshkruan gjatë momentit që po performoni këtu në skenë? Nuk është se kisha shumë emocione, thjesht ndiej kënaqësi shumë të madhe që jam antari i Shkodër Fest. Muzika, sa vite keni që merreni me muzikën, do të thënë me karrierën si këngëtar? Të them, ja kam fillu që i vogël, që në shkollën fillore, në moshën 7-8 vjeçare, merja pjesë në për manifestimet të ndryshme shkollore. Masë ne, kur i bëra 9 vjetë, u aktivizova në një shësri kulturore artistike, të cilën në latani e kësaj dite jam në të. Besoj se keni patur një eksperiencë të gjatë në karierën tënde si këngëtar, apo jo? Kam pas, nuk është se kam ba me vazhdimësi, kam ba shkëputje nga kënga, sepse çështje shkollore e kështu, po tani besoj ta marrim me seriozitet. Problemet ndryshme. Për sa i përket produksionit, cili produksion e punoj këngën tuaj, me tekst, me muzikë, me orkestrim, gjitha këto? Po, tekstin e këngës time, tani e kam ba unë, po është në melodin e këngës, kurse muzikën më ka ba një instrumentalisti si një është Samir Beçaj nga Pone nga Malizi. Duke ju referuar evenimenteve, është hera juaj e parë që merrni pjesë në një eveniment të tillë si Shkodra Fest, apo? Po, është hera e parë që marr pjesë në një eveniment të tillë. Sigurisht, dhe për ne është shumë kënaqësi të kemi prurje të tilla në këtë lloj, në këtë tip evenimentesh, në mënyrë që edhe ju të provojeni dhe të prononconi si artist të mirëfillës që jeni. Por sa i përket tashmë një pyetje drejt për drejt për ty, çfarë prisni nga Shkodra Fest? Nuk është se këtu është puna për çmime, nuk është se kem ngulit të marr çmim, thjesht jam i kënaqur se marr pjesë në Shkodra Fest dhe shpresoj t'ia kaloj mirë. Tashmë një përshëndetje për gjithë fansat tuaj. Përshëndetje për të gjithë, përshëndetje për ju si televizion, përshëndetje për organizatorët e Shkodra Festit dhe përshëndetje për të gjithë teleshikuesit që e shohin këtë eveniment. Ne të falenderojmë ty, sukseset më të shme për të votuar Shtefën Ujkaj, dërgoni SHF Vend Bosh emrin Shtefën Ujkaj nga 50-120 për Shqipërinë. Ndërkohë që për Kosovën, Maqedoninë, Malinezi dhe diasporën, mesazhin e dërgoni në SHF Vend Bosh dhe numrin afishuar poshtë në afishat e ekranit. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe juve. Tashmë do të kalojmë tek performanca dhe intervistat e radhës.